janë paka shumë ma liberal, por problemet janë pothuajse identike. Pra, nëse kjo odisejat apo kjo protestë kuptojmë se ka pasur keq përdorim dhe manipulim që në kuptimin është manifestuar në shumë sfera, sferën politike, në sferën ekonomike, në sferën sociale, në sferën kulturore. Sferën sociale, për shembull, i ka thelluar dallimet midis shtresave, apo me përdor konceptin mes klasëve. Në fakt, profesor, se po i ndërpresa, ky duket sikur është shansi i fundit i shtresës së mesme, sepse ajo është më shumë se përfaqëson këtë protestë. Po aty ka një konglomerat interesash. Tashti duhet bërë një analizë aty, por kur përmenda këto sfera, desha ta ilustroj faktin se ku është manifestuar më shumë. Për shembull, në sferën politike nuk ka instaluar, si me thonë, atë kriterin e meritokracisë, por më shumë ka ardhur në funksion besimi në karizmën e ideologjisë edhe të kryetarit të partisë, se sa në vlerat të cilat i stimulon demokracia, pra meritokracia. Ma shumë kanë udhëhequr servilt, poltront, nepotistët, oligarkët, tash në fundi tutte ju duhet me shtu edhe elementin e krimit, pra edhe mafia duke bashkëpunuar në trekëndsh pushtet, mafi edhe ky grupimi tjetër i oligarkëve. Pra ky trekëndsh e ka damtuar demokracinë shqiptare dhe në gjykimin tim këto protesta janë produkt edhe këtij farë koalicionit themi thojza, kësaj farë marrëveshje e cila e ka damtuar demokracinë kosovare. Profesor, ju keni bërë një shkrim shumë të bukur ndjesë ju ndërpreva, ngrihen me nisur nga sloganet, nga pankartat, ngrihuni jo të munduar, duke e shtjelluar komplet edhe, domethënë, gjithë ato të periudhën e këtij tranzicioni post 90-s. Po, unë e kam marrë se më ra rastësisht si dhe mundu me zbërthy, ngrihuni jo të munduar, ose në manifestin e Partisë Komuniste të Karl Marxit, që nëse ju ti e gjenerat e reja nuk e din, për është një slogan, një parollë, proletarë të gjitha vendeve bashkone. Pra është një lloj metafore, e cila në kuptimin tim ka shërby si me thonë, si slogan për të mobilizuar shtresat e gjërat të cilat kanë qenë të atakuara, të gjithë pakënaqërit, edhe ajo çka është më, si me thonë, shpresdhënëse, fascinante në krejt këtë demonstrim qytetrues në gjykimin tim, për ta shem këtë diktaturë të mënyrë të qeverisjes që në jashtësi e ka formën e demokracisë, mirë po në brendësi është ndërtuar një lloj autokracie ku qeveria nuk kujdeset për, si me thonë, për ta rindërtuar shtetin, por më shumë është interesuar në këto 3 mandate që ka marrë kjo qeveri, krye me Edi Ramën, de facto dhe periure më shumë ka qenë interesuar që ta mirëmbajë pushtetin edhe t'i ushqej, dhe me thonë, edhe mafien edhe oligarkët. Pra, ky trekëndsh është pengesë serioze dhe unë gjykoj edhe shpresoj edhe do të doja që krejt kjo arkitekturë të shembet edhe të vinë gjenerata e re. Mos harrojmë edhe një fakt, zotë delegar, kem shqiptarët e Shqipërisë edhe shqiptarët e Kosovës me demografi janë popull shumë i ri. Në Kosovë mosha mesatare është diku 27-28. Edhe te ju diku që aty nuk besoj për të 28 që kanë. Para mendon një shoqëri që ka një moshë kaq mesatare. Në tërësi ata që kanë ikur, se këta që kanë mbetur në Shqipëri mosha mesatare ka përcent mbi 47 e lartë për fat keq. Po, se kontingjentet e reja që nuk kanë mundur ta gjejnë veten në këtë arkitekturën, këtë grehinën e, si me thonë, e oligarkisë edhe të autokracisë, de facto dhe jure ata kanë migruar. Dhe unë besoj që ata njerëz që kanë shkuar atje për këto 4 dekada. Shiko, 4 dekada aty janë 2 breza në gjykimin tim.
edhe fëmijët e atyre që kanë shku në fillim, më kujtojnë ato skenat e 97-ës, ato kacavirët me përanijet, ata me siguri kanë kryer familje dhe fëmijët e tyre kanë krijuar, si me thonë, kanë marrë grada shkencore, edhe ata e dinë si tremi, edhe unë mendoj që kjo është, si me thonë, është shpresa e fundit që ky kontingent i gjeneratës dytë që ka emigru të kthehet edhe ta shfrytëzojnë maksimalisht protestën. Ne e pam dhe kam informacionin që edhe